Lezër, Allahu i lartë madhëruar i ka begatuar krijesat e ti me begati të shumta dhe të panumërta. Dhe nga mirësit dhe begatit e Zotit Gjelle Gjelaluhu është se disa gjera i ka daluar ndaj disa të tjerë. Si për shembull profetët e Zotit Gjelle Gjelaluhu i ka daluar ndaj njerëzit. Edhe në mezin e tyre ka gjithashtu edhe njerëz ose profet të daluar ndaj profetëve tjerë. Si kurse Zoti Gjele Gjelalu na tregon ajetin kuranor kur thot, nga këta të dërguar, disa për tyre i ngritën mbi të tjerët. Gjithashtu Allahu Gjele Gjelalu disa nga krijesat e ti i ka ngritur dhe i ka daluar nga krijesat e tjera. Si kurse përmend ajetin kuranor kur thot, undhur kejfe fabdel në badahum ala bad. Thot shiko se si ne i dalojmë disa nga disa të tjerë. Pra vëllezër, kjo çështje është kompetencë e Zotit Xhelel Xhelaluhu, i cili ai zgjedh për robët e tij atë që dëshiron. Dallon për robët e tij atë që ai dëshiron, apo për kohëve atë që dëshiron, apo për vendeve atë që dëshiron. Pra që do thotë Zoti Xhelel Xhelaluhu ka dalluar nga muajt, disa muaj që quen muajt e shenjt, sepse këte Zoti Gjele Gjelaluhu dëshiron që ti daloj, dhe për tyre nga këta muajt është muaj i Muharram, që është muaj i par i vitit hënor, ku ne realisht, por sa kemi hyrë në këtë muajt math, që është muaj i Muharram, muaj i par i vitit hënor, që është një nga muajt e shenjt, që Zoti Gjele Gjelaluhu na tregon neve në ajetin kuranor, kur thotë vërtet, numri i muajve tek Allahu është 12, si pas librit të Allahu, që prej ditës kur krijoi qetë dhe tokën, 4 për tyre janë të shenjt, si pas besimit drejt. Prandaj, mos i bëni vetës dëm, duke i shkelur këta muaj, thot Zoti Gjele Gjelaluhu. Transmetohen nga Ebi Bekret, radiallahu anhu, se profeti Ali Saradu Seram ka thënë, se muaj, viti ka 12 muaj, 4 për tyre janë të shenjt, 3 janë njëra pas tjetërës, që është Dhulkade, Dhulhijje dhe Muharram. Kurse Rejepi ndodhet midis Xhamadit dhe Shabanit. Pra, që janë 4 muaj të shenjt nga këta 12 muaj, që Zoti Gjele Gjelalu i ka daluar. Prandaj dhe thot, Zoti Gjele Gjelalu mos i bëni padrejtësi vetës në këtë muaj. Pra, që do thot se mëkati është shumë i rënd në këtë muaj. Pra, mëkati është i rënd, po sidomos në këtë muaj. Pra ne thot Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, thot se Zoti Gjele Gjelalu na tregon se mëkati në këtë muaj, pra mëkati është i rënd, është i keq, po sidomos në këtë muaj mëkati është dhe më i rënd, sikurse dhe vepra e mirë ka shpërblime dhe më të madh tek Allahu Gjele Gjelaluhu që bëhet në këtë muaj, në muajt e shenjt. Vëllezër, thot njëri nga dietarët, thot se Allahu Gjele Gjelaluhu i ka zgjedhur këtë muaj, dhe njeriu duhet ta ruaj veten e tij nga mëkatet, sepse ndryshe kur bëhet mëkati në këtë muaj dhe në muajt e tjerë. Pra, mëkati është i rënd, por në këtë muaj është dhe më i rënd. Sepse Zoti Gjele Gjelaluhu i ka zgjedhur këtë muaj, sikurse ka zgjedhur prej melajkeve disa nga melajket që janë të dërguarit e tyre, apo siç zgjodhi nga njerëzit, profetët që janë të dalluar, apo siç zgjodhi prej fjalëve që është përmendja e tij, gjithashtu zgjodhi nga vendet në këtë tokë me xhamiat e tij, dhe gjithashtu zgjodhi në këtë muaj që janë muajt e shenjt, që në to është dhe muaj Muharram. Prandaj askush mos ta rëndoj veten me mëkate, po ta ruaj atë, sepse mëkati në këtë muaj është shumë i rënd. Vëllezër, muaj Muharram, që është muaj i parë i vitit hënor, është e pëlqyer që në këtë muaj njeriu të shtoj disa adhurime. Pra në këtë muaj ai të bëj disa vepra të mira, dhe për tyre është agjerimi. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam hadith, afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullah al-Muharram. Agjerimi më i mirë që bëhet pas Ramazanit është në muajin Muharram. Pra agjerimi më i mirë që bëhet pas Ramazanit është në muajin Muharram. Muaji Muharram e ka marrë këtë mirësi dhe këtë vlerë sepse është prej muajve të shenjt. Po gjithashtu, ditët më të mira që agjerohet në muajin Muharram është dita e 10 e Muharremit, që quhet dita e Ashurës.
Dita 10 e Muharremit, sepse ka ardhur hadithin e profetit alayhi salatu selam, kur ai erdhi në Medinë dhe I pa hebrejt të cilët po agjeronin në ditën e 10 Muharremit dhe pyeti, pse po agjeron këta njerëz këto ditë, sepse profeti alayhi salatu selam agjeronte realisht, edhe më parë. E I than sahabët o I dërguar I Allahut, kjo ditë është dita që ata e kanë të veçantë, sepse në këtë ditë Allahu e shpëtoi Musain prej Firaunit dhe si tilë ata e agjerojnë. Atëherë tha profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, ne muslimanët e respektojmë më shumë Musain dhe urdhëroi profeti Ali sallallahu alaihi wasallam dhe besimtarët muslimanët që ta agjerojnin këtë ditë. Por tregohet se në këtë ditë është dita që Allahu xhelle xhelaluhu e shpëtoi Nuhun nga përmbytja dhe që ndroi ajo ania e Nuhut në malin Xhudi. Dhe si till Nuhu alayhi salatu wasalam e agjëroi këtë ditë si shenj falënderimi ndaj Zotit. Dita e 10 e Muharremit ka qenë një ditë që arabët në kohën e profetit alayhi salatu wasalam para ardhjes së Islamit ka qenë një ditë e shenjtë për ata, sepse edhe ata e kishin këtë ditë që agjëronin. Prandaj dhe profeti alayhi salatu wasalam në fillim të Islamit Besimtarët e kishin detyrë që ta agjeronin ditën e 10 Muharremit për shkak vlerave dhe mirësive që mbart këtë ditë. Por kur erdhi obligimi I muajit Ramazanit, atëherë u bë obligim muaj I Ramazanit dhe u bë sunet, pra e pëlqyeshme agjerimi ditës së Muharremit. Pra ditës së 10 të Muharremit, që do thotë nuk është detyrë, por është e pëlqyeshme. Dhe thot Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhu, thot nuk e kam parë profetin Ali sallallahu alaihi wasallam që të kujdesesh për agjerimin e muajit Ramazanit dhe të ditës së 10 Muharremit ndaj agjerimeve të tjera. Pra, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kujdeses shumë për të agjëruar muajin e Ramazanit dhe gjithashtu ditën e 10 të Muharremit për shkak të vlerës së madhe që e mbart. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kush agjeron këtë ditë se çfarë shpërbimi ka? Thot sallallahu alaihi wasallam agjerimi ditës së 10 të Muharremit Shpresoj tek Allahu që të më falë mëkatet e vitit të kaluar. Pra, vlera dhe mirësia e agjerimit kësaj dite është se Zoti Xhelel Xhelaluhu ja fal mëkatet e vitit të kaluar, pra të gjithë mëkatet. Dhe thonë dietarët se mëkatet në këtë rast kemi parasysh mëkatet e vogla, se mëkatet e mëdha duan patjetër pendim, tobe quhet. Dhe pendimi përmban tre kushte. E para është kur ai bën mëkat të madh Ai duhet ketë një keqardhje në vetveten e tij për atë veprimin dhe atë gabimin apo të mëkatin që ka bërë. E dyta, të heqë dorë më një herë për atë gabimin dhe atë mëkatin. Dhe e treta, ta vendosi në zemrën dhe në shpirtin e tij se kurrë nuk do ta përsërisë më këtë mëkat. Nëse plotëson këto kritere, pra këto tre kushte, atëherë mëkati I madh falet me lejen Allahu xhelel xhelaluhu. Lizer Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I ka urdhëruar besimtarët që adhurimet e tyre mos të ngjajnë apo mos kenë përngjasim me besimet e tjera. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kur e agjëroi ditën e 10 të Muharremit, thonë sahabët I thanë o I dërguar I Allahut, po këtë ditë e agjërojnë edhe hebrejt. Tha profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, nëse do të jemi gjallë në vitin që vjen, atë do ta agjërojmë 9-ën dhe 10-ën. Dhe është e pëlqyeshme thonë dietarët që muaji I 10 ose dita e 10 e Muharremit është e mirë të shoqërohet me ditë para ose me ditë mbrapa. Pra që do thot 9-10 ose 10-11. Me qëllim që agjerimi mos të ngjaj, agjerimi jonë mos të ngjaj agjerime të besimeve të tjera. Sepse profeti Ali sallallahu alaihi wasallam na tregon në këtë hadith thot nëse do të kem mundësi vitin që vjen, atëherë do të agjeroj 9-ën dhe 10-ën. Dhe thonë dietarët nëse s'ka mundësi nuk e kap dot 9-ën, pra 10-ën, 11-ën. E rëndësishme është që kjo ditë të agjerohet. Dhe thonë dietarët që aq e rëndësishme është sa që nëse dita e 10 e Muharremit bie në ditën e shtunë, atëherë s'ka problem në të agjërohet edhe nëse agjërohet tek. Por thot, është e mirë dhe pëlqyeshme që të shoqërohet me ditë para ose me ditë mbrapa. Dhe kjo është me fetvan e dietarëve të mëdhenj, të cilët e kanë lejuar që nëse dita e Muharremit bie ditën e shtunë, atëherë të agjërohet për atë të cilët nuk kanë mundësi ta shoqërojnë me ditë para ose ditë mbrapa. E ta gjeroja ditë me qëllim që të marri këtë vlerë dhe këtë mirësi të madhe që Allahu xhelel xhelaluhu që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam na tregon hadith se kush e agjeron ditën e 10 Muharremit Allahu I fal mëkatet e vitit kaluar. Por për atë cilët ka mundësi ta shoqëroj atë me ditë para dhe ditë mbrapa. Prandaj vëllezër, ky është muaji që besimtari
angazhohet, e angazhon veten e tij me adhurime dhe ruan veten e tij për mëkatet dhe për gjunafeve. Dhe lutim Allahun e lartë madhëruar që të na lehtësoj adhurimin në këtë muaj dhe lutim Allahun e lartë madhëruar që ky vit që neve kemi hy, Zoti të na bëj një vit begat dhe një vit me vepra të mira dhe Allahu të na ruaj për çdo të keqe.